Një ndërthurje ndërmjet tri fushave të ndryshme të artit, të cilat janë realizuar nga frymëzimet e të rinjve, e përbëjnë projektin Pen for Culture, e cila është finalizuar me hapjen e ekspozitës ku artdashësit, duke shikuar fotografitë, mund të lexojnë esej dhe pastaj të shohin piktura shumë ngjyrshe dhe tematike që përmban ky projekt. Finalizimi i projektit nuk ka qenë i lehtë, do të thotë se u deshtë me punu në tri faza të ndryshme, tri thirrje të hapura, tri selektime të të rinjve, po me një përkushtim të madh do të thotë kemi arritë me i përzgjedhë talentet që me ju dhonë rast për me paraqit talente në tri fushat, sikur që e patë edhe në ekspozitë, do të thotë kemi ese, kemi pikturë dhe kemi fotografi. Ideja ka qenë e jona, po nëse nuk do t'ishte mbështet nga donatorin, këtë rast ambasada amerikane e Kosovës, ajo ide kishë mbet në letër dhe do të thotë nuk kishim pas rast këta të rinjë të ndjekin këtë përvoj. Jemi falenderuës të ima se jo vetëm ne si organizator, për dhe të rinjë që e kemi pa një vullnet qaqtë madhe dhe një knatësit madhe për gjatë punës dhe punëtorisë që e kam për cilë, sa do tëtë finalizimi është një sukses jo vetëm joni, po edhe i të rinjve do tëtë se pa produktet e tyne do tëtë ky projekt nuk do të kishte pas këtë sukses. Punëtoria për ese është udhëhequr nga profesionistja Vjosa Sadriu Hamiti, e cila e vlerësoi mënyrën e veçantë të shkrimit e të menduarit dhe mënyrën kritike të temave që i kanë zgjedhur vetë pjesëmarrësit. Ndërkaq në punëtorin për fotografi është kujdesur mjeshtri Hazi Reka, i cili është i gatshëm të ndihmojë të rinjve në artin e fotografisë. Përderisa në pikturë ishte artistja Zake Prelbukaj, e cila ka frymëzuar dhe mësuar të rinjt për këtë fushë të artit. Kjo ka qenë një prej përvojave më të mira deri më tani. Kjo punëtorina ka ofru një numër të madh të mundësive, jo vetëm me shpreh talentin ton, po në të njëjtën kohë me bisedu, me komuniku me të tjerët. Edhe si që dini, besoj kemi qenë në punëtori edhe me profesoreshën Zake Prelbukaj, e cila vazhdimisht na ka jap instruksionet ndryshme, na ka ndihmu, po që edhe bashkë bisedimet e shumëta na ka ndihmu shumë edhe gjatë punës në këtë punëtori. Dhe përveç punëtorisë do të merresh dhe po merresh akoma me fotografinë, do të vazhdosh edhe më tej, pasi që vjen edhe nga një familje që vërtet të ka për pasion pikturën dhe është gjenerata e cila ka ndalë edhe pa fasadës. Po, duke marë parasysh që vinë nga një familje pikturësh, ende dhe më thënjëm duke vazhdu pikturën, po përveç punëtorisë, mirën shumë me pikturë, edhe në njëjtën kohë edhe me dizajnin e modës. Kjo punëtori po ashtu dhe më thënë më ka hapë shumë edhe aspektin tim që me eksploru shumë, edhe njëjtën kohë më njoftu edhe me stilet të ndryshme rrëth pikturës. Po se i përket bashkëpunimit me të tjerë pjesëmarrës të kësaj punëtorie, si ka qenë ky bashkëpunim, sigurisht që është një përvojë e mirë dhe kjo është kombimi të përvojave mes jush? Është një përvojë shumë e mirë për shkak se secili prej nesh kemi pasur stil të veçantë, kemi pas stilet ndryshme nga njëri tjetri, i kemi shfaqur ditët tona, cilat në fund kur jam finalizu kemi mbetë shumë magnetës prej njëri tjetrit, për shkak se ato ide dal nga dal tu e pa që duke i heqë disa elemente tu i shtu e kështu me rrat, jam finalizu në një mënyrë aqë mirë sa që se cilin fund e ka rrita qëllimin e vetë. Po, kredibilitet duhet mi apë edhe kur të lusit për organizimin e perfekt që kanë pas të fillu prej kushteve që ne kanë siguru, e deri te dia që na ka jap profesori Hazer për fotografin, pak a shumë edhe ma ka ndru perceptimin që e kam fotografi, e kam pak ma subjektiv më tonë perceptimin. Dhe kjo punëtori ju shtynë më tepër që të vazhdoni dhe të mereni me këtë profesion, e keni gjetë vetën, apo qëfar dobi me ndoni se ke marrë nga kjo punëtori? Për profesion nuk jam i sigurt, për shkak se studimet jam të i bojë në fakultetin juridik, edhe i kam disa vizionet ndryshme, por si hobi definitivisht mendoj se kam me ndjek, sepse fotografia është një mënyrë të shprehurit edhe e gjej vetën aty më mirë. Ke pas mundësi të tjera më herët marrë shpesë në punëtori të tila, po kjo është tjera parë? Jo, kjo është tjera parë. Në fakt, kjo është tjera parë që kom pas një aparat profesional në dorë për një kohë gjatë. Zakonisht veç e kom pas për një moment, me bo një foto dhe me njëherë me e këthy, edhe këto tri foto që i kom bo këto. Kuptohet që fotot që i kom bo këto janë falë disa pajisjeve profesionalit profesorit Hazer,
edhe me ndihmën e këshillave të tij, gjithashtu duhet më jap pak kredibilitet edhe Nokut, Nok Selmani, se ka qenë fotograf që ka dokumentuar gjithë ngjarjen, edhe aty duhet më jap pak kredibilitet se edhe këshillat e tij më kanë ndihmuar shumë edhe kom arrit që më parasit tri foto këtu në ekspozitë. Miqtë krijuar me kalimin e kohës me themele të besnikërisë dhe respektit. Në fakt, kjo është titulli me të cilën e ke titulluar këtë esej, cila është pjesë e këtij projekti. Por në fakt, sa miq ke krijuar përgjatë kësaj punëtorie së bashku me gjithë pjesëmarrësit e tjerë? Sa i përket kësaj punëtorie, unë jam shumë e kënaqur sepse kam pasur mundësinë që të krijoj shumë miq të ri nga vende të ndryshme të Kosovës. Kemi kalu shumë mirë, kemi shpenzu shumë kohë bashkë për gjatë asoj punëtorie dhe vërtet jam shumë falënderuese për organizuesit e kësaj punëtorie. Sigurisht është një mundësi e mirë edhe për ju që të shpallësni gjithë ato ide në esej që ke paraqitur, por e ke marrë pjesë edhe më herët në ndonjë punëtori të tillë apo kjo është hera e parë që je angazhuar? Jo, kjo është hera e parë që un kam marrë pjesë në ndonjë punëtori, po vërtet më ka zgjuar interesim të madh që të vazhdoj edhe më tutje të mirëm me projekte të ndryshme, pasi që vërtet kësaj kjo punëtori ose ky organizim i nevojitet shumë shoqërisë tonë. Kemi nevojë për projekte të tilla. Dhe do të thotë që në të ardhmen do të vazhdosh me këto lloj ndoshta të marrësh pjesë dhe të shohësh edhe të tjera projekte dhe ti jesh pjesë e tyre? Mendoj se po. Kam shumë dëshirë të vazhdoj me esin, më pëlqen shumë dhe mendoj që në të ardhmen do krijoj edhe shumë, do punoj shumë dhe mendoj që do jem një esë shkruese mjaft e mirë. Ky projekt, përveç që ka bashkuar tre artet në një vend, ka bërë që pjesëmarrësit që ishin të moshave të ndryshme e me talent të përcjellin energji pozitive dhe frymëzim për të vazhduar me tutje. Kjo është një mundësi e mirë për gjithë ata të rinj që kanë qenë pjesë e këtij projekti dhe një frymëzim që të vazhdojnë edhe më tutje në gjitha këto fusha që ata kanë gjetë vetën. Sa ka qenë vështirë një organizim i tillë dhe ndoshta sa kanë qenë të interesuar pjesëmarrësit që të jenë, do të thotë të rinj që të jenë pjesë e këtij projekti. Prurje ka pas shumë, të tri thirrje do të thotë kemi pas aplikime çat shumë, po qyshën thirrje kemi përcaktuar kriteret tona. Se cili aplikant ka pas për detyrë pos aplikimit me dërgu edhe një pun të tyre në këto tri fusha, do të që kemi, me një komision kemi përzgjedhur do të cilët mujnë me e ndjek këtë punëtori, që nuk ka qenë lehtë, po jo vetëm ne, po trajnerët që kanë punuar me ta, do të nge trast Hazire i ka në fotografinë. Vjosa Sadrio Hamiti në ese, edhe Zake Prelvukaj në piktur. Që të tre profesionistë të fushave. Profesionistë të më dhejnë që unë mendoj që ka qenë një fat shumë i madh i trimve që të punojnë me këta emra ka që më dhejnë. E kemi përmendë edhe për gjatë punëtorive. Këta trinj do të thotë kishin mujtë me pas fatin vetëm nëse kishin qenë student në fakultetet përkatëse për me punu me këta emra. E do të thotë kjo punëtoria mundësoj do të thotë me i taku, me mësu prej tyne edhe me realizu punën finale do të që ka ndalë prej punëtorive. Dhe atë të të kjo që edhe më tej do të vazhdoni të përkrahni qoftë të rinj, qoftë artë, në artin në përgjësi, sepse e dim që tashmë ju jeni një ideatori projekteve të tila cilat të mundësojnë zhvillimin e artit në Kosovë. Ne si Kul Plus, po në këtë rast projekte është jo e Pro Plusit, organizatës jo qeveritare që po ashtu u thiqet nga unë, kemi punu projekte të ndryshme, po asnjëherë nuk i kemi prek të mosha. Do me thonë 13-18 ka qenë kriteri që për me qenë pjesë e kësaj, edhe është një dritë shumë e mirë edhe për neve që edhe në të ardhmen të punojmë, se feedbackun që i kemi marrë prej trimve nuk e merë prej njerëzve që tashmë janë të treguar, se faktikisht janë të mësuar me famën edhe nuk e përjetojnë këtë njërë, po te këta do të thotë pos që kam pas rasin të punojnë me neve. Unë jam shumë e sigur që në çdo grup ja kemi hap derën, nëse jo të gjithve, do të 2-3 që kanë me punu ndoshta të ardhmen seriozisht e ndoshta mujnë me pas edhe profesion jetësor. Ky projekt që është hapur në Kult Plus Cafe Galeri është mbështetur nga Ambasada Amerikane në Prishtinë dhe të rinj që kanë marrë pjesë në këtë punëtori pritet që një uri të zgjerojnë edhe më shumë në të ardhmen.